Dhe për të analizuar këtë paraqitje të kombëtares, kam kënaqësi të kem në një lidhje Skype një nga emrat, mbi emrat më të njohur të kombëtares shqiptare, mbi emër i cili ka shumë peshë dhe për fatin e mirë vjen të jetë ende pjesë e kombëtares. Kam kënaqësi të kem ish portierin Foto Strakosha. Zoti Strakosha, kënaqësi të kem studio virtualisht. Faleminderit shumë që gjetë kohë se e shoh që jeni në udhtim dhe e vlerësoj shumë. Faleminderit edhe prej me, faleminderit edhe kënaqësi. Zoti Strakosha, po e pyes radh parë si baba, më tregoni pak emocionet e atyre tre ndeshjeve ku Tomasi ishte në port. Çfarë emocionesh përjeton një baba i cili ka qenë vetë portier dhe di shumë mirë çfarë do të thotë ti jesh mes dy shtyllave? Atë sa do pak që mund të transmitoj është e dyfisht. Është edhe tifoz, po është edhe baba. Kështu që nuk e di se si mund t'i përmbledhësh të gjitha ato, po është emocion, është përgjegjësi, është dëshirë, është nuk e di si mund të them. Kënaqësia vjen e fundit se do arrihet rezultati aty, pastaj është që merr kënaqësinë, po përpara ndeshjeve ka një emocion të veçantë, ka një stres të pashmangshëm. Gjithsesi, okay, ne të gjithë duam në radhë të parë që ekipi kombëtar të na përfaqësojë denjësisht, edhe pse jo, të kishim arritur dhe rezultat më të mirë. Është e sigurt një diçka që futbolli na ka mësuar të paktën, dhe i them faleminderit Zotit që luajta futboll, sepse na ka mësuar se si të jemi në grup. Futbolli është kolektiv. Kështu që nuk mund të flas vetëm, okay, normale për çështje teknike, për çunin, për Tomin, po unë jam i kënaqur në përgjithësi me gjithë ekipin, pavarësisht se na ka ngelë ajo shija e hidhur që kishim mundësi për të vazhduar akoma më tej. Do duhet të bëja dy pyetje për Tomin, pastaj do flasim me kombëtare. Momenti më i vështirë për ty, le të them pritja më e vështirë që edhe ti nuk e mendoje, pra momenti më i vështirë dhe nëse ka bërë një gabim Tomi gjatë këtyre ndeshjeve, cili ishte gabimi që sipas teje Tomi ka bërë? Jo për gjithë shmangur momenteve në veçanti, po që në momentin që mora vesh një orë gjysmë, dy orë para ndeshjes që Tomi do luante, më falni, është normale gjitha i stresi dhe gjitha i emocioni,